Konsultori fëmijës në Pogradec vetëm një muaj më parë u prek nga vajla e COVID-19, ku një pjesë e personelit që ofronte shërbim kanë rezultuar pozitiv, ndërsa pjesa tjetër e personelit kanë kryer vetë karantinim për shkak se kishin kontakt me njëri tjetrin. I gjithë ky personeli është nështruar testi të COVID-19 dhe më pas kanë kryer karantinimin për 14 ditë, por përsëri kanë bërë një tampon të dytë për të siguruar nëse e kishin kaluar këtë virus. Që prej ditës së parë që personeli mjekësor rezultoi pozitiv, janë marrë masat me njëhershme për mbylljen e kësaj qendre deri në një situatë më të qetë ku i gjithë personeli mjekësor të kishte kaluar rrezikun. Tashmë për 3 javësh kjo qendër shëndetësore vijon punën normalisht, të gjithë gëzojnë shëndet të plot, edhe pse ende qytetarët ndjehen të pasigurt. Por një gjë është e sigurt se zinxhiri i këtij virusi është kapur dhe patmirësisht asnjë fëmijë nuk është prekur nga ky virus falë shkëputjes nga puna dhe mbyllja e këtij konsultori. Mjekja e konsultorit të fëmijës, Blerina Hoxha, na ka bërë me dije se puna vjen normalisht, edhe pse numri i vizitave ka një rënje të lehtë, por ende prindrit e këtyre fëmijëve vijojnë të jenë të pasigurt, por nga ana e këtij konsultori janë marrë të gjitha masat. Duke filluar që nga dezinfektimi i ambientit, veshjet ku janë izoluar komplet personeli, doreza, maska, dezinfektanci dhe mbajtja e distancës brenda në konsultor të gjithë gëzojnë shëndet të plotë.